party was nice, the party was bumping. Yippee-i-yo. And everybody having a ball. Yippee-i-yo. Until the fellas start the name calling. Shikues të dashur të Vilës 24, sot kam ardhur që të asistoj në një fest shumë të veçantë. Kemi ardhur bashkë me kamerën tonë në Sauk, në Spitalin Veterinar Ndërkombëtar të Tiranës. Në këtë prag festash, këtu sot festojnë qenushat e vegjël, por po të shohësh me vëmendje dhe këtu ka dhe ndonjë mace, se ju e dini që bashkë macet dhe qenushat nuk shkojnë shumë mirë. Ka plot njerëz, ka fëmijë, ka qenusha të lumtur që takojnë njëri tjetrin, ne do të shkojmë ti takojmë qenushat më të bukur të festës me radhë për t'ju treguar edhe juve. Shkojmë bashkë. Two Eddie cows calling them canine. Hey, yippee-i-yo. But they tell me, hey man, start up the party. Yippee-i-yo. Put a woman in front and a man behind. I have a woman shout out. Jam këtu me një qenush që quhet Piti dhe pronarët janë të huaj, domethënë nuk janë shqiptar. Piti është gjetur në rrugë, ka qenë qenush i braktisur e pronarët e kanë ditur dhe kanë bërë këtë djalin bukuror që shikoni sot. Si ka emrin qenushit? Gina. Gina, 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 është Maremana, është një vjeç. Është e vogël, është e vogël. Për sa kohë është dashur që t'ia mësosh këtë? Jo, nuk është se mëson. Mësohet instinktivisht duke qëndruar me ty. I bën. Ja thona, vazhdim. Hesh pas here dhe e merr. Si të mirëqen shtrihen me komandën. Ti punon këtu te spitali, qenushëve dhe gjithë kafshëve. Qenushi është yti? Jo, është një klienti. Ai aty është qenim. Qëri me ty, është mësuar, vjen shpesh. Mësuar me ne këtu, vjen shpesh. Gjina, miru pafshim. Ja të takojmë një qik, është gjeloze. Si e ka emrin, si e ka emrin? Hunter, është kjo, është dalmatja e vogël këtu. Sa vjeqë është? 2 vjeqë. Është zevzeke apo është gjeloze? Është gjeloze dhe shkafët, nuk i pëlqen që të rimbyllur brënda 4 murave. Do t'jetë e lirë. Dini çdo ditë? Paka shumë pa. Hunteri është zyrtare. Hunteri ri në zyrë. Në zyrë? Në zyrën e kujt? Në zyrën e pronarit vetë. E pronari është? Zotria të. E mërë me vetë në zyrë që nushe? Po, ja i marim të dy, edhe Hunterin edhe Valentinon. Edhe Valentinon. Po, gjatë gjithë kohës që punoni, që nushe atërin me ju? Po, rinë gjatë gjithë kohës, ishë në vinë me makinë, rinë ullur në koltuk, pasaj ku shkojmë në palesër, i lëshojmë të lulishtja, lozit dhe vinë në shpi. Kudo me vete? Kudo me vete. Si e ka imi që nushit tjetë? Valentino është një vjeç. Një vjeç. Aha, janë të një vjeç. Ajo është tre, Valentino është një. Valentino ka karakter tjetër nga Hunteri. Hunteri është më aktive, më spontane, kurse Valentino është ende i vogël, prandaj është pak i lëvizshëm. Me njëri tjetrin si shkojnë? Duhen shumë, nuk mund t'i ndash dot. Për 30 minuta ata fillojnë edhe mërziten pa njëri tjetrën. Mirë, ne po ju lem që të argëtohen këta të dy bashkë edhe me shokët dhe shokët e tjera. Faleminderit. Djalë apo vajzë është kjo marrë? Vajzë. Si e ka emrin? Blanche. Blanche. Sot e bardhë në Prindjis. Me shojmë, është e bardhë si top dobore. Sa vjeç është? Është një vjeç e gjysëm. Kujtoj më duke që po del në kamera. Po, është e turpshme. E vogël është. Është shumë e vogël. Sa ditë bëj të veçantë? Kjo përveç se është shumë e bukur. Përveç se është shumë e bukur, është dhe shumë e zgjuar. Kupton në çdo lloj veprimi që mund t'i bëhet, edhe në festë tani që është shumë ka frikë se ka qenë dhe di që janë më të mëdha se kjo. Përshëndetje. Ti do flasësh në emër të? Kendit, kjo është Kendi. Kendi sa vjeç është? Kendi është një vjeç e gjysëm. E vogël që jon ka. Është shumë e vogël dhe ka ardhur në spitalin, në këtë spital për para një vite gjysëm dhe unë e kam marrë këtu. Ai ke marrë në spital. E ka me bezdi Kendi që ti vendosim kapset e flokut. Jo, absolutisht, Kendi nuk ka asnjë lloj bezdie, është shumë e lumtur me gjë. Ke veshur dhe rroba të bukura. Po, është në paqe me veten e vet për gjithçka. Është shumë lëzonjare. E ke marrë në spitali, do me thënë spitali është kujdesur për të dhe pas e ke kujdesur, po është kujdesur në muajt e parë spitali për të, sepse ka qënë një qeni abandonuar në fillim, një qenush i vogël i abandonuar dhe unë erdha këtu dhe e mora. Çfarë i ke mësuar të veçantë që të bëj Kendi? Di Kendi për shembull të ulet kur i thua ulu? Kendi ka një veti të veçantë sepse Kendi luan shumë, topin e ka gjën më të dashur.
dhe mund të vrapoj gjithë ditën dhe gjithë natën pas një topi dhe të hidhet në ajër. Tani është e trembur për lasën të llumbacet. Si po i kalon Candy festa sot? Është e trembur apo është e gëzuar më shumë? Si të duket? Candy është e habitur në rast të parë sot sepse ka kaq shumë qenë dhe ka kaq shumë shok këtu që i njeh. Dhe natyrisht është e habitur, por në të njëjtën kohë dhe luan, dëshiron që të shkojmë më brapë. Me zipo pret të zbresin nga krahët e tua, e lem të zbresi. I Candy. Brap Candy. Kemi takuar tani drejtorin e spitalit veterinar, spitalit të kafshëve, që përveç se i do shumë kafshët, ky spital i organizon edhe festa. Është hera e parë që bëni një festë të këtij lloji? Gjithmonë për vitin e ri. Gjithmonë për vitin e ri, edhe Krishtlindjes. Edhe si shkojnë këto festa zakonisht? Me çdo vit kam kemi një mesazh me social. Për shoqëror. Shoqëror. Edhe vjet kemi mesazh me për pitbulls. Pitbulls është me si quhet me ratse i ma egër, por është me probleme familjare, jo me qenët. Pra problemi është tek familja, po thot drejtori, me pitbullët, nëse janë të egër, problemin dhe fajnë, në thonjza, e kanë pronarët e qenëve familjare dhe jo vetë qeni. Tani, mesaj i... Mesaj i këti viti. Viti 2015 për, është për kafshë i rrugës, sepse kemi në projekt për banesa për kafshë rrugës. Problemi është për angazhimi shumë të madhë, por kafshë rrugës ka shumë urgjente i ndimosh për ndërhyrje i mjekësër. Të sensibilizojmë shoqërinë që kafshët e rrugës i ndimosh. Jo tek ne, tek spitali veterinar në Sauk, por gjithë klinikë veterinare dhe spitale duhet shikosh. Është me sensibilizimi shumë të rëndësishëm. Si shkon puna në spitalin tuaj? Kemi mbi 3500 klientë të gjithë, edhe afërsisht 20-25 vizitove në spitali, edhe komplekse të gjithë hotelit të qëtërë. Urime për punën tuaj. Shumë falimderit. Dhe falimderit për të përvenim. Falimderit, shumë falimderit. Fest të mbare të gëzueshme. Edhe më besoj, isha dhe mas një vjetë, edhe do të flasë më mirë shqipë. Urojmë shumë, do të takojmë i sërish pas një viti. Pa tjetër, edhe gjatë vitës të. Po, sigurisht, falimderit. I see the dance people had a ball cause Billy Bonders get out. Get back Ruffy, bash Ruffy. Get back you play infested mongrel. Well if I am a dog, the party is on. I gotta get my groove on, my mind I'm gone. Do you see the rays coming from my eye? Walking through the prison, Digimon just breaking them down. Me and my white socks, short drill and gancy color. Any caliber too, I think I knew that's why they call me Pitbull.